Rrjetet sociale janë platformat momendikim në ditët tona. Në Shqipëri, ka shumë personazhe që punojnë si influencer, por mbreti është në izolim, edhe pse është influencues kryesor. Fjalën e kemi për aktorin dhe moderatorin e njohur Romeo Veshaj, i cili po jeton sfidën e tij në Big Brother Albania VIP 3. Anajt Kaloti, ftuar në e diell, ka treguar se influencuesi më i mirë në tregun shqiptar për momentin është pikërisht Romeo. Ai tregon edhe se në Instagramin e Romeos po një postim mund të paguhet deri në 3000 euro. Ai tregon se nuk ka kontrata poshtë 10 apo 20.000 eurove. I pyetës se sa shkojnë çmimet për një postim në Instagramin e Romeo Veshajt edhe pse ky fundi ndodhet në izolim brenda në Big Brother, anajt i bëri me dije se mund të shkojnë deri në 3000 euro për një postim. Kontratat nuk mbyllen në 10 apo 20.000 euro.